Përshëndetje, do të diskutojmë sot me profesor Selami Xhepën të gjithë fenomenet që ka shkaktuar deeuroizimi, por do të fillojmë bisedën tonë duke komentuar raportin e fundit të FMN-s, e cila ngre pikpyetjet dhe e ve Shqipërinë me shpatulla për muri, le të themi kështu, për sa i përket trendit të borxhit publik, i cili pritet të jetë në rritje në vitin 2018 por dhe në 2019, por dhe probleme të tjera që fatkeqësisht ekonomia jonë është duke i vuajtur tani. Profesor, faleminderit dhe do donim të dinim cili është mendimi juaj mbi raportin e FMN-s? Dhe a ka qenë FMN-ja i sinqert kësaj here apo ka mbajtur ende rezerva në komentet e saj? Mendoj se përgjithsisht raportet që paraqet Fondi Monetar Ndërkombëtar bën një përshkrim pothuajse të parafort me realitetin. Në fakt edhe numri indikatorëve që ata përdorin është shumë i kufizuar dhe që kufizohet kryesisht tek parametrat më kryesor makroekonomik, pra pa hyrë në detajet e analizave të çështjeve që kanë të bëjnë me zhvillimet sektoriale, të fenomeneve të caktuara ekonomike, por në aq variabla sa kanë të disponueshëm dhe që nisen kryesisht nga statistikat monetare dhe fiskale të qeverisë, panorama që paraqitet është, unë gjykoj që gjithmonë ka qenë realiste, pavarësisht ato rishikohen në mënyrë periodike. Dhe në fakt dëshmojnë të njëjtën konstatim që në fakt edhe ne e kemi bërë her pas here pothuajse, sepse ne ndjekim pothuajse çdo ditë zhvillimet e ekonomisë brendshme dhe jemi realisht shqetësuar sa i takon kur zhvillimet paraqiten të përkeqësuara. Dhe të njëjtën konstatim bën dhe raporti i Fondit Monetar që përtej fakti që Shqipëria pritet të ketë një rritje ekonomike pozitive dhe që ndoshta mund të jetë në një lehtësisht pak mbi mesatare në vendeve të rajonit, por kjo nuk mund të maskojë dot dështimet apo zhvillimet shumë negative të brendshme që kanë të bëjnë me rritjen e vulnerabiliteteve apo brishtësive që ka akumuluar ekonomia e vendit, qoftë brishtësi të brendshme, qoftë jashtme. Dhe në këtë kuptim do të shtroja spari rritjen e borxhit publik dhe rritja e borxhit publik sigurisht i dedikohet edhe zhvillimeve që kanë ndodhur në kurset e këmbimit, për shkak se gati 1/3 e borxhit publik është e denominuar në monedhën e huaj. Nga ana tjetër, borxhi publik sërish është shqetësues jo vetëm për këtë që vazhdon të mbetet mbi 70%, rreth 72% prodhimit brendshëm kombëtar, që është një shifër efektivisht jashtë pritshmërive që ne kishim edhe jashtë pritshmërive të buxhetit. Kemi parasysh që qeveria ka parashikuar që për një periudhë afat mesme ta çojë borxhin në kufit të menaxhueshëm nën 50% prodhimit brendshëm, nën 60% prodhimit brendshëm. Kështu që fakti që ne vazhdojmë të kemi nivel shumë të lartë borxhit dhe për më tepër që shumë prokurime publike po kryhen në brenda këtij projekti të famshëm të $1 miliard më shumë dhe që në fakt nuk reflektohen në gjendjen e financave publike, pra të borxheve të nënkuptuara që do të ketë buxheti në të ardhmen, të gjitha këto na shqetësojnë seriozisht sa i takon qëndrueshmërisë së financave publike. Së dyti, gjendja e kreditimit në ekonomi, që është kanali më kryesor nëpërmjet të cilit ne duhet stimulojmë rritjen e ekonomisë, të shëndoshim sipërmarrjen private, të financojmë konsumin e ekonomisë, vazhdon që të jetë problematike dhe për më tepër, megjithse kreditë me probleme janë fshirë shpesh nga bilancet për hir të vërtetës, pra kemi patur një fshirje permanente të borxheve me probleme, të kredive me probleme, qoftë kredive në euro, qoftë kredive në lek, duke bërë në një reduktim që duket që është artificial i gjendjes së kredive problematike në sistemin bankar, por sërish Shqipëria vazhdon që të ketë nivelin më të lartë krahasuar me ekonomitë e tjera në tranzicion. Kështu që do të thotë dhe rritja e kredisë në ekonomi gjithashtu është mjaft e vakët, është shumë e pandjeshme për të bërë një ndryshim në financimin e sipërmarrjes private. Së treti, këto janë vulnerabilitetet e brendshme, pra ose brishtësitë që ka ekonomia në raport me zhvillimet e brendshme. Dhe nga ana tjetër, në raport me zhvillimet e jashtme gjithashtu kemi probleme sepse deficiti i llogarisë korrente të Shqipërisë, pra detyrimet që arkton që merr Shqipëria në raport me pjesën tjetër të botës, pra detyrimet që ne jemi në një moment caktuar është e detyrueshme që t'i paguajmë, borxhet që akumulojmë pra nga aktiviteti ekonomik dhe tregtar, gjithashtu janë rritur dhe deficiti i llogarisë korrente është një indikator shumë serioz sa i takon qëndrueshmërisë së kursive të këmbimit. Dhe në fakt, logjika do të ishte që kur deficiti i llogarisë korrente rritet, logjika do të jetë që kursi i këmbimit monedhës vendit duhet që të zhvlerësohet, ndërkohë që ajo që po ka ekonomia shqiptare dukshëm gjatë muajve të fundit në veçantë, ka qenë një fuqizim shumë i fortë i monedhës tonë raport me eron që është përgjithsisht e pashpjegueshme dhe shkon kundër argumentit logjik edhe sjelljes logjike.
që ekonomitë e dobta dhe me borxhe të mëdha të huaja, që reflektojnë në deficitin e lartë të llogarisë korrente, nënkuptojnë që paraja është e mbivlerësuar dhe për rrjedhoj duhet që të zhvlerësohej. Kështu që të dyja këto elementë, qoftë disbalansat e brendshme dhe të jashtme, janë probleme të cilat kanë nevojë për një menaxhim më të mirë nga ana e qeverisë, dhe përtej fakti që duhet thënë që inflacioni shumë i ulët apo GDP-ja Shqipëria do të ketë një nivel rritje, kjo nuk mund të justifikojë faktin që konsumi është shumë i vogël, që të ardhurat qytetare janë të vogla, që financimi i ekonomisë vazhdon të mbetet problem, që investimet private në ekonomi vazhdojnë që të mbeten shumë të ulta në raport me ato ku duhet të jenë. Nëse investimet private në Shqipëri janë rreth 23-24% e GDP-s, mos harrojmë që vendet e rritjeve të shpejta, siç kanë qenë vendet e Azisë, kanë patur ritme mbi 30 deri në 35% për një periudhë të pandar gati 30 vjeçare. Do të thotë pra që vendi të garantojë atë shkëputjen nga stadi në zhvillimit, nga gjendja ku është sot dhe të hyjë në vendet me zhvillim të shpejt, duhet që niveli i investimeve private në ekonomi të jetë jashtëzakonisht i lartë. Dhe këto dinamika përkeqësuese sigurisht që janë një shqetësim për politikë bërin dhe janë një shqetësim për mënyrën se si duhet qeveria të adresojë këto lloj problemesh për të ardhmen. Profesor, Banka e Shqipërisë nuk pranon që efekti që ka ndodhur tashmë me lekun shqiptar, me fuqizimin e tij, të ketë të bëjë me masat e deeuroizimit që Banka e Shqipërisë ka marrë përsipër të bëjë dhe që këto hyjnë në fuqinë nga muaji qershor dhe në vazhdim. Janë shprehur që ka flukse të larta hyrëse të euros, ndërkohë që investimet e huaja njohin vetëm tapin dhe devolli energji, por dhe ata janë drejt fundit. Pra, edhe 2 vjet do të qëndrojë. Nga ka hyrë gjithë kjo euro? Si ka mundësi, duke qenë se eksportet nuk janë në nivele aq të larta saqë duhet të justifikonin këtë hyrje të madhe të euros në vend? Zhvillimet në kursin e këmbimit të lekut me euron gjatë muajve të fundit janë vërtet për të shqetësuar dhe nuk ka dyshim që në një masë të madhe kjo i atribuohet faktit që një pjesë e rëndësishme e prurjeve të monedhave në Shqipëri janë, le të themi, nga kanalet jo prurjeve normale, siç janë eksporti, investimet e huaja, remitancat, të cilat janë fenomene normale, por që ndryshimet në këto variabla janë aq të vegjël saqë përtithen gjithmonë nga ndryshimet e tregut, pra nga tregu valutor. Kështu që efektet e saj në luhatshmërinë e kursit të këmbimit janë gjithmonë të pandjeshme. Kështu që kjo është arsyeja që kursi i këmbimit për një periudhë relativisht gjatë kohe qëndron stabil, me ndryshime me një luhatshmëri shumë të vogël dhe jo shqetësim serioz për agjentët ekonomik. Por fakti që gjatë muajve të fundit ndryshimi ka qenë fundamental, sigurisht që të bën të besosh që prurjet e paras nga kanale informale, dhe nuk ka asnjë dyshim që kanalet informale janë burimi kryesor i shqetësimit dhe i destabilitetit në kursin e këmbimit. Një gazetar ekonomik kishte shkruar që smundja holandeze që ndikoi në kursin e këmbimit të lekut dhe është e vërtetë. E njëjta gjë është vërejtur edhe tek ekonomitë e tjera. Fjala vjen Hollanda në vitet 70, kur zbuloi rezerva të mëdha të naftës në detin e veriut. Nga eksporti këtyre produkteve, guldeni holandez u fuqizua shumë sa që goditi gjithë eksportet e manufakturës dhe përpasoj ajo që presupozoi që ishte një gjë e mirë, sepse fuqizojnë rezervat të ardhurat valutore, në fakt dëmtojnë sektorin e eksportit dhe ndëgtojnë ekonominë. E njëjta gjë ndodh edhe tek ne. Ne nuk e kemi nga rezervat e naftës, por ne kemi nga rezervat e kanabisit edhe nga tregtia ilegale, e cila po ndikon në një fuqizim të paprecedent monedhës tonë, që siç thash logjika do të thotë që ne duhet kishim një zhvillësim monedhe, për shkak se detyrimet që kemi ndaj botës vazhdojnë që të akumulojnë gjithnjë më shumë dhe të rriten. Kështu që kjo nuk shkon kundër logjikës normale ekonomike. Së dyti, unë personalisht besoj që edhe politikat e Bankës së Shqipërisë nuk ka asnjë dyshim që faktorët psikologjik kanë një efekt dhe nuk mund të themi që nuk ka një efekt. Dhe efekti i tyre është që në momentin që Banka e Shqipërisë apo autoritetet shqiptare shpallën një aksion kundër deeuroizimit, kjo ka një veprim psikologjik në treg, sepse mos harrojmë që një masë e madhe agjentëve tanë, e qytetarëve, nuk kanë shkallën e dur të njohjes për fenomenet ekonomike etj. Dhe përpasoj deklaratat e niveleve të larta, përgjithsisht në publik, në elektorat, si thuhet, përcillen me një dramacitet shumë të madh. Kështu që njerëzit, duke menduar që qeveria apo autoritetet publike shqiptare do të luftojnë euron, sepse kështu u shpallë dhe luftë ndaj euros në një kuptim që përcjell një lloj emocioni shumë negativ poshtë, dhe qytetarët mund të dynden për të këmbyer të ardhurat e tyre në euro, për të këmbyer në lek shqiptar, për të kursyer, për shpëtuar kursimet e tyre. Dhe kjo natyrisht që krijon një lloj efekti i cili
megjithëse mund të jetë ndoshta i përkohshëm, por fakti që po vazhdon për një periudhë relativisht të gjatë kohe, unë mendoj që është me ndikimet e veta. E treta, faktori tretë ka të bëjë me faktin që Banka e Shqipërisë dekurajon në mënyrë regulative, pra me rregullat e mbikëqyrjes së sistemit ton bankar, e dekurajon kreditimin e ekonomisë në monedhë të huaj, pikërisht për të shmangur rreziqet që mund t'i vinë ekonomisë nga kurset e këmbimit. Këtu kemi një problem, sepse duke qenë se më shumë se gjysma e depozita janë në sistem, janë në euro, janë në monedhë huaj, rreth 60% e totalit depozita në Shqipëri janë në monedhë huaj, kuptohet që këto monedha, kjo sasi monetare duhet që të ndërmjetësohet në ekonomi. Dhe ajo çfarë ka ndodhur është që nga dekurajimi që banka i bën këtyre investimeve në ekonominë e brendshme, efektivisht bankat për të ruajtur pozicionet e tyre valutore, që të mos kenë pozicione të hapura valutore, sepse kanë depozitat i kanë në euro dhe asetet apo kredit janë detyruar të japin në lek, dhe kanë ata një rrezik kursit këmbimit, këtë risk e kanë transferuar jashtë vendit. Pra, bankat, sistemi bankar në Shqipëri, po krediton efektivisht ekonominë botërore sot. Në qoftë se deri në vitin 2008 ishte 8% e kredisë ose ekspozimit të bankave tona ndaj botës, sot është 3 herë më shumë, është gati 20, po shkon rreth 30% e shkalla e ekspozimit të sistemit tonë bankar me pjesën tjetër të botës. Efektivisht, këto kursime shqiptarëve që vinë në formën e depozitave, në formën e remitancave këtu, nuk përdoren për të financuar ekonominë tonë, pikërisht edhe për shkak të këtyre rregullimeve që tham, dhe në fakt të gjitha këto para po shkojnë prapë dhe po investohen jashtë Shqipërisë duke bler borxhet e qeverive të vendeve të huaja apo në forma të tjera, letra me vlerë të kompanive, çfarëdo që sistemi jon bankar apo sistemi jon financiar blen në tregjet ndërkombëtare. Kështu që gjithashtu kjo është një paradoks, që nga njëra anë jemi një ekonomi me nivel të ulët kursime të brendshme dhe për pasojë ne duam të marrim investime të huaja në Shqipëri, që të financojmë ekonominë, dhe nga ana tjetër edhe ato investime, ato kursime shqiptare që ne kemi në depozita, në vend që t'i ndërmjetësojmë në ekonomi dhe të krijojmë mundësi që këto të ndërmjetësohen në ekonomi, ne në fakt i dekurajojmë dhe i nxjerrim jashtë Shqipërisë duke financuar pjesën tjetër të botës. Këto janë disa paradokse të cilat mendoj që gjithashtu ka nevojë që të shqyrtohen më me vëmendje nga ana e autoritetit monetar, në rastin konkret nga Banka e Shqipërisë. Mënyra më e mirë për të shmangur rreziqet e kurset të këmbimit është që t'u japësh mundësi aktorëve që të mbrohen nga këto rreziqe. Pra, le të kenë kontratat e hedging apo le të themi tituj financiar të cilët agjentët ekonomik mund t'i blejnë lirisht. Por ne nuk jemi një botë pa rreziqe. Edhe sikur të mos kemi fare kurs këmbimi, rreziqet e rënjes ekonomike, rreziqet e destabilitetit ekonomik e tjerë janë gjithmonë prezente. Kështu që ne nuk mund të themi që po eliminojmë një rrezik ku ne në fakt prodhojmë negativitete e tjera në ekonomi. Kështu që duhet të jemi ndoshta, gjykimi im duhet të jemi çik më të kujdesshëm kur marrim iniciativat kësaj natyre. Për më tepër Shqipëria nuk bën pjesë në vendet me nivele të euroizimit të pandeshura. Ekonomitë e tjera janë edhe më të euroizuar se ne. Ne kemi pothuajse të njëjtin nivel euroizimi me Kroacinë, me Bullgarinë, Maqedonia është pothuajse sa neve, ndërkohë që Bosnia, Serbia janë shumë herë më shumë se sa neve. Depozitat aty janë më shumë se 70% në monedhë huaj. Vendet e Amerikës Latine janë jashtëzakonisht, dhe pse ndodhin këto? Sepse vendet e dopta, të cilat kanë përjetuar destabilitete monetare një herë, janë të priruara gjithmonë që agjentët, që qytetarët, për shkak të kujtesës shumë të keqe që kanë nga destabiliteti dhe rënimi i kursimeve që kanë pësuar një herë, do të marrin masa mbrojtëse për të ruajtur kursimet e tyre në këtë monedhë. Dhe ne duhet ta lëmë këtë në dorë të qytetarëve. Është më mirë qytetarët të zgjedhin vetë modelin si t'i ruajnë të ardhurën se sa t'ja u diktojmë ne këtë lloj modeli. Këto lloj veprimesh politike më duket të egzageruara në gjykimin tim. Profesor, kujt i intereson që të bëj pikërisht këtë lëvizje në këtë mënyrë, duke qenë se teoritë ekonomike nuk i shpikëm sot, ato kanë qenë, mjafton të lexohen, dhe nuk besoj që drejtuesit e niveleve të larta ekonomike janë kaq naiv sa të marrin këto veprime të kësaj natyre. Le të themi, kur jedhui në të tilla rastesh? Në fakt, pas krizës së vitit 2008-2009, ka patur
një numër gjithnjë në rritje të kërkimeve akademike të shumë studiosëve për të parë se si janë përçuar efektet e krizës globale në ekonomitë në zhvillim, të cilat kanë një nivel shumë të lartë të euroizimit apo dollarizimit, siç janë vendet e Amerikës Latine. Dhe në përgjithësi studimet kanë konkluduar që vendet që kanë një shkallë më të lartë euroizimi, pra që përdorin në mënyrë jo zyrtare monedhat e huaja, euron apo dollarin, e vuajnë më shumë ose kanë efekte më të ashpra të krizës, pra rënja e ekonomisë është më e fortë. Dhe kështu që nga kjo ka lindur, si thuash, edhe paradigma e re politike që vendet që kanë shkallë të lartë euroizimi në mënyrë që të mbrohen nga efektet e krizave globale në të ardhmen, duhet që të krijojnë një shkallë më të ulët të euroizimit apo të varësisë nga monedhat e huaja. Është e qartë që edhe politika monetare në një vend që ka nivel të lartë e euros është e vështirë të jetë efektive, sepse masa monetare, një masë të madhe, nuk varet nga qeveria, nga autoriteti monetar. E dyta, duke qenë se një pjesë e madhe depozitat janë në euro, Banka e Shqipërisë humbet një funksion të rëndësishëm që është ai huadhënësi të radhës fundit, pra në raste krizash financiare etj. Kështu që rreziku i mosmatching i asaj që thami i kurseve të këmbimit për shkak se aktive dhe pasive denominohen në monedha të ndryshme dhe ky lloj mismatching monetar sigurisht që krijon probleme për destabilitet nëpërmjet kurseve të këmbimit. Kështu që ka një sër paradigmash teorike të cilat po nënvizojnë gjithnjë më shumë që vendet duhet të jenë kujdesshëm në raport me shkallën e euroizimit. Por ajo që unë nënvizoj është që e para njëherë gjetët e këtyre studimeve nuk janë konkluzive, që do të thotë që shkalla, intensiteti i tyre është i ndryshëm për vende ndryshme, e para. E dyta, nuk do të thotë që ne nëse do të shmangim një rrezik, siç është rreziku i euroizimit, ne kemi shmangur rreziqet, fjala vjen nga krizat, sepse rreziku i një krize mund mos vi fare nga kursi i këmbimit, por rreziku i një krize mund të vinë nga destabiliteti jonë financiar, nga sjellja e pakujdesshme e borxhit publik, nga sjellja e pakujdesshme e borxhit privat në ekonomi etj. Pra, ne nuk mundet që të themi që duke zhvilluar një aksion politik, ne e kemi rritur imunitetin e ekonomisë. Ashtu sikurse nuk është e thënë që në fakt ulja e shkallës së euroizimit nuk po prodhon pasoja negative, sepse dhe studimet në fakt nuk i mbajnë në konsiderat këto pasoja negative që krijohen. Pasojat negative që kanë bënë para me goditjen e sektorit të eksportit dhe që kjo është shumë e dukshme dhe ju e keni parë që shumë nga industritë e eksportit kanë shfaqur probleme serioze dhe i kanë kërkuar le të thujmë një debat të hapur publik nga ana e autoriteteve publike për këtë çështje. Kështu që përveç se pastaj në një afat më të gjatë redukton thellësinë financiare të vendit e tjera, u jep mundësinë ose ju heq mundësinë agjentëve ekonomik përfshirë dhe qytetarëve që të minimizojnë variancën e portofolit tyre, sepse njerëzit duhet të zgjedhin monedhat për të ruajtur kursimin. Në fundit, pse duan njerëzve nuk ja kanë dhënë me zor kush euron. Njerëzit e zgjedhin në mënyrë vullnetare euron apo dollarin, sepse kanë besim të plotë për shkak të historisë të tyre, që janë monedha qëndrueshme, ruajnë vlerën dhe ruajnë kursimet e tyre. Edhe besoj se kjo është sjellja më normale. Dhe e dyta pastaj që ka të bëjë me modelin e sjelljes konsumatore për shkak të diferencave të normave të interesit etj, të cilën agent më sofistikuar ekonomik në fakt e përdorin. Kështu që të gjithë këto instrumente apo kanale të influencimit e kanë çuar ekonominë në këto nivele. Dhe mënyra më e mirë ose reagimi më i mirë që autoritetet publike mund të bëjnë për ta ulur këtë masë, është jo duke bërë, le të themi, dalje të kësaj natyre, por duke ruajtur stabilitetin makroekonomik, duke u sjellur në mënyrë të prudente, duke minimizuar të gjitha ato vulnerabilitet, ato brisi që unë thash, që pritshmëritë tona për nesër të mos jenë që Shqipëria nesër mund të shkaktojë inflacion surprizë. Po çfarë do të thotë që buxheti, fjala vjen, shkon në deficit mbi 72% dhe me pritshmëri për të rritur? Do të thotë që në një të ardhmen të afërt inflacioni do të jetë pas një dyshim, mënyra e vetme që qeveria do të përpiqet që të ulë masën e borxhit në ekonomi. Dhe çdo thotë inflacioni është një lloj si zhvlesimi monetar sot i kursit të këmbimit. Pra efektivisht ti nga njëra anë thua qytetarit që shko drejt lekut dhe nga ana tjetër nuk jep garanci që leku do të ketë një vlerë qëndrueshme në të ardhmen. Kështu që mënyra më e mirë edhe një herë është të jemi kujdestar të mirë të financave publike, të jemi kujdestar të mirë të zhvillimit të sektorit privat në ekonomi dhe në veçantë sistemit tonë bankar, të shëndoshim gjendjen e ekonomisë, të krijojmë një histori rekordi stabiliteti monetar për një periudhë gjatë dhe qytetarët do shkojnë vetë drejt monedhës. Kaq, nuk ka alternativë tjetër.
tek monedhat edhe tek problemet që vinë, ndoshta edhe tek kursimet. Kemi një raport të Instatit ku shprehet që kemi numrin më të lartë të vdekjeve sesa të lindjeve, çka po e sjell shoqërinë shqiptare në një tkurrje. Si do të ndikojë kjo, le të themi në 2 gjenerata më pas, në 20 vjet, kush do të punojë për të siguruar pensionet, dhe duke filluar që ne që tashmë kemi probleme me skemën e pensioneve? Besoj se është një nga problemet më të mpreta të politikave ekonomike dhe sociale të shoqërisë, e cila vazhdon që të jetë një gangren edhe që kur ka filluar tranzicioni në Shqipëri, por me dinamikat e demografike të shoqërisë tonë, të paktën me aq projeksione sa janë bërë deri tani nga Kombet e Bashkuara, ku popullsia e Shqipërisë pritet që të ketë një rënje dramatike, që të bjerë në kufit e 1 milionshit, brenda një periudhe, le të themi rreth 30 vitesh të ardhshme. Kjo do të jetë një goditje katastrofale sa i takon stabilitetit të skemës së pensioneve në Shqipëri. Kështu që unë mendoj që e vetmja zgjidhje për skemën do të jetë ndryshimi thelbësor i skemës, duke kaluar nga sistemi aktual që ne kemi pay as you go, duke shkuar drejt skemave të reja, të cilat nënkuptojnë pension social, një skem pra që financohet me të ardhurat e buxhetit, dhe duke u dhënë alternativa tregu njerëzve, duke u dhënë skema sigurimi apo skema kursimesh të garantuara për efekt pensioni etj etj, në mënyrë që qytetarët të mendojnë vetë për këtë zgjidhje. Dhe e dyta, për zgjidhje të tjera jo parametrike që nënkuptojnë, ndoshta duke kaluar në modele të reja, disa vende, për shembull, ose disa studime, do thoya, jo disa vende, po disa studime po promovojnë idenë e kalimit e adoptimit të njëjtit skem që përdoret për fëmijët e braktisur, fjala vjen edhe për pleqt, se në fund edhe pleqt fëmijët braktisur janë atë moshë. Kështu që ndoshta duke kaluar tek parentimi, pra tek detyrimi i fëmijëve për të kontribuar për mbajtjen e prindërve të tyre. Pra, ne duhet të eksperimentojmë me zgjidhje të reja alternative, sepse çdo lloj ndryshimi parametrik që ne do t'i bëjmë sistemit, do të jetë absolutisht i pamundur që ta bëjë skemën shëndetshme. Pra, skema jon, e cila sipas konstitucionit vet, sipas kushtetutës vet, është skemë e sigurimit vullnetar dhe bazuar në parimin e solidaritetit, që ne që punojmë kontribuojmë për ata që janë pension, dhe nuk financojmë një skem investimi, se ne nuk e heqim për veten tonë. Efektivisht, do të jetë e pamundur që të funksionojë si e tillë, që duhet të jetë pra me çfarë grumbulloj skema, aq të paguaj. Nëse skema jonë në Shqipëri, Instituti i Sigurimeve Shoqërore, do të punonte vetëm me të ardhurat që jepen nga kontributet, pensionet sot në gjithë Shqipërinë do të jenë përgjysmë në raport me ato që janë. Ndërkohë që ato janë pensionet më të ulta, ma merr mendja edhe në kontinent. Ato në fakt, në mënyrë të vullnetare, duhet ishin gjysma e tyre, që do të thotë pothuajse gjysma e skemës financohet me taksat e qytetarëve nga buxheti i shtetit. Imagjino kur kostoja e saj do të vazhdojë që të rritet akoma dhe më shumë. Nëse sot janë 2 punëtor, paguajnë një pensionist, dhe me këto trende dinamike ne do të shkojmë që një punëtor do paguajë 2 pensionistë. Pra do të jetë është absurde që ne të mendojmë që skema e sigurimeve në Shqipëri të jetë e qëndrueshme. Duhet sa më parë realisht të hedhim në tryezë diskutimin për çfarë skeme sigurimesh duhet ndjek Shqipëria në mënyrë që ta shmang ose ta minimizojë sa më shumë efektin negativ të kësaj drame sociale që mund të krijohet në të ardhmen. Profesor, unë ju falenderoj për intervistën dhe shpresojmë në intervista të tjera të trajtojmë fenomene që ndoshta këto që diskutuam sot të jenë të zgjidhura dhe problemet tjera që kemi. Kënaqësi dhe ju falenderoj edhe unë për intervistën.